Shpërtimet me bomba në një qendër trajnimi për mundje në Kabul lanë të vrarë të paktën 20 persona dhe plagosën 70 të tjerë, bëri të dyber ministria e brendshme afgane. Zyrtarët thanë se një sulmues vetvrasës hodhi veten në erë brenda sallës së sporteve, që ndodhet në qarkun Dashtet Barçi, i banuar me shumicë shiite. Një makinë bombë shpërtheu pranë saj pas një ore, ku gazetarët dhe forcat e sigurisë u mblodhën në vendngjarje. Përgjegjësinë për sulmin nuk e mori ende asnjë grup. Më 15 gusht nga një sulm i ngjashëm vetvrasës në një qendër edukimi në Dashtet Barçi, kanë mbetur të vrarë 10 student. Militantët e grupit Shteti Islamik, që i konsiderojnë shiitët si pafe, kanë marrë përgjegjësinë për sulmin.